Të dashur vëllezër, rasti i Sedatit është shembull konkret që une edhe ti, na që jemi të ri, duhet me marrë mësimin dhe kur nuk duhet me hek vdekjen për mendjes tonë. Gjithna që e kena marrë vesh sot vdekjen, lajmin për vdekjen e ti, gjithna jemi mërzit, gjithna jemi piklu, gjithna jemi trondit, pse se në mendjen tonë për shkak të vrapimit mas dunjas dhe nga dëshira për t'i plotësu qefet e dunjas e kemi qit prej mendjes kret se edhe trit vdesin. Edhe trit ja dorëzojnë amanetin Rabbul Aleminit. Dhe se të Allahu nuk ka plakë i ri, nuk ka i madhe i vogël, nuk ka i pasun apo i varfun, i pushtetshëm apo i thjesht, i ditur apo ignorant. Te Allahu të gjithë janë krijesat e tij. Dhe ai kur ka dash i ka nxjerrën këtë dynjë. Dhe ai kur don i nxjerr për kësaj dynjaje. Kur të vjen melekul mauti me na e marr shpirtin, ai nuk vjen para vaktit e as nuk vonohet. Fa idha jaa ajaluhum fala yastaqdimuna sa'atan wala yastakhirun. E kur të vjen momenti me dorëzu amanetin, ai moment nuk vjen para kohe, as nuk vënohet. O vllazën, që ki vor krejtve na pret, edhe mu edhe ty, kejt nan këtë vend kina me ardh, e lum për atë i cili shkon të Allahu dhu gjelal, sa është gjallë me kom të veta. Lum për atë që shkon të Allahu, kur thirë e zani hajj ala salah, haj ala l-fela, e janin namaz, e janin shpëtim, e len punën, i len angazhimet, i përvjel krat, e mër abdesin, edhe me kon të veta, shkon gjami me fal namazin, me u përgjigj thirjes Rabbul Aleminit, se aj që i përgjigjet kësaj thirjes sa është gjall, atër ka me u përgjigj edhe thirjes tjetër, kur Allahu ka me i thonë, ja e jetu hën nefsul mutma inne, i rgji i ila rabbiki radijeten mërdije, fët khuli fi ibadi, wët khuli gjenneti, o i shpirt, o ti shpirt i qet, o ti shpirt i qet, këtheu të ropt e tu të mirë, hin në mesin e tyre, edhe hin në gjennet. Ama, ai që shkon të Allahu i pa përgaditun, ai që shkon të Allahu pa abdes e pa namaz, e pa obligimet e islamit, atëre ky vor, që kina me i vendos të gjithë ata që kanë me navdek edhe neve, atëre bëhet një grop i gropave të gjehenemit, Zotin na rujtë.